Ministria e Shëndetësisë ka nisur programin e vaksinimit kundër gripit për edukatorët dhe arsimtarët në vend. Nga kopshti 26 në kryeqytet, ministri Ogerta Manastirliu, e shoqëruar nga kryebashkiaku Erion Veliaj, deklaroi se vaksina do të jetë falas për të gjithë qytetarët. U angazhuam që në kryeherës për të siguruar vaksinimin për grupet e riskuara kundër virusit të gripit. Arritëm që ta katërfishonim sasinë e dozave të vaksinës për këtë vit. Pikërisht në përgatitje dhe në përballimin e COVID-19, duke ditur që ka një bivendosje të virusit të gripit dhe asit të COVID-it. Jemi këtu për ta filluar të vaksinim pranë vendit të punës që kemi konsideruar, apo vaksinimit në komunitet. Duke e konsideruar vaksinimin kundër gripit edhe një ushtrim të mirë para përgatitor për vaksinën anti-COVID, Manastirliu tha se Shqipëria është në linjë të parë për ta patur vaksinën kundër COVID, sapo ajo të dalë.